Kemi banditin që dinte djeshme. I shërbente platën me surdë. Për qatë që ka prishu kemi surgeta. Për shkëra që ka prishu në kombinat. Shifni pak, theri kokën. Gatë në kërën e mëjt, 50 metra në arga ju. Kemi të rrëzë në kokës e tema. Kemi të rrëzë një bandit me zyre e vetë. Kemi të rrëzë një një shëndu. Të gjithë hajtë. Qytetarë, mos u zhdepni, mund në eqim dritat, mund në kërcnojmë. Mund në intimidojmë, në asë një moment në nuk do të nalemi. Kemi darë të për të për qytetin